Tani nga afër edhe nga deputetja dhe kandidate për deputete Kedi Mehmetaj, për orë të tëra ta kanë refuzuar që të dialogojnë dhe të bashkëbisedojnë me përfaqësuesit e Lëvizjes Socialiste për integrim për këtë çështje, çka tregon edhe një herë tjetër, jo vetëm paligjshmërinë e veprimeve të tyre, por edhe përpjekjet e tyre të qëllimshme për të krijuar incidente të paqëndra, të cilat mund të çonin edhe në probleme të panevojshme. Kjo ka qenë arsye që kam ndërhyrë më një herë, duke u kërkuar përfaqësuesit e Lëvizjes Socialiste për integrim që të dialogojnë paktën me zotin Ruçi, si më me përvojë, që është për të shmangur çdo më rëndësishme, të evitojmë çdo incident, çdo tensionin panevojshëm që gjithmonë provokohen nga rilindja, sikurse dihet, pasi objektivi dhe qëllimi kryesor është mbarvajtja maksimale e datës 25 prill dhe ajo që është më rëndësishme është që të mos preket asnjë vot jo në Fier, por në të gjithë Republikën e Shqipërisë, pasi dihet që qëllimi kryesor i kryerilindësit është pikërisht ky dhe kërkon të spostojë vëmendjen me incidente artificiale. Si shihni situatën e rendit? Po. Udhëro? Aktivisti? Nuk mund të Shqipërisë, pasi dihet që qëllimi kryesor i kryerilindësit është pikërisht ky dhe kërkon të spostojë vëmendjen me incidente artificiale. Si shihni situatën e rendit? Po. Udhëro? Aktivisti, ish aktivisti. Nuk mund të them asnjë gjë për çështjen e Elbasanit, për arsye sepse nuk mund të flas pa patur të qartë dhe të plotë panoramën apo dinamikën e ngjarjeve. Po di që Elbasani ka qenë edhe mbetet së bashku me Durrësin, dy nga qarqet më problematike. Ju dini dosja e Shijakut që nënziu faqe në gjithë botën se çfarë ishte, dhe e dini shumë mirë që kandidat të dosjes Shijakut dhe kandidat të dosjes Dibrës janë përsëri kandidat. Një në Vlorë dhe dy tjerë janë në Durrës. Ajo që është shqetësuese në Elbasan është se shumica e krimeve zgjedhore deri tani që janë denoncuar në Shqipëri i takojnë qarkut të Elbasanit. Ajo që është serioze është që prokuroria është tërësisht e njëanshme në Elbasan, po kështu shërbimi informativ dhe për këtë sot kam kërkuar të ketë vëmendjen e tij edhe drejtori i përgjithshëm i Shishit, jo vetëm në Elbasan, por disa të tjera, po Elbasanin në mënyrë të veçantë, dhe dihet pasaj edhe që policia në Elbasan bëhet pal midis grupimeve rivale, po gjithmonë të lidhura me Taulantin. Kështu që ajo që unë do t'i ftoja të gjithë është organet ligjzbatuese urgjentisht të shpusin çdo lidhje, çdo kontakt dhe çdo preferencë politike partiake dhe padyshim që do të mbajnë përgjegjësi për çdo ngjarje të rëndë që po regjistrohet në vend, sepse vendi nuk ka nevojë vetëm për viktimë, që jo kurse si se ka pasur shumë për arsye politike në gjithë këto 2-3 dekada, por mbi të gjitha vendi mbi të gjitha nuk ka nevojë për asnjë lloj cënimi të standardeve zgjedhore. Edhe kaq sa ka ndodhur deri tani, janë cënuar në mënyrë skandaloze. Kështu që unë ftoj të gjithë me qetësi e vendosmëri të nisen drejt 25 prillit. Kenë besim, votat e tyre do të numërohen në mënyrë të përpikt, ashtu si kurse kam paremur sot, të gjithë punojësit administratës shtetërore, vendore apo qendrore, do të ketë një ligj special. Çdo njëri në administratë që përfshihet në krim zgjedhor, dhe janë 15 figura të krimit të zgjedhor, përjetësisht nuk do të ketë më vend në administratën publike. Sepse nuk ka gjë më të rëndësishme, gjë më të shenjtë, sesa vota e lirë dhe vota e barabartë. Dhe administrata nuk është aty për të shërbyer as i parti, as sot, as tarfën, është për të shërbyer të gjithë qytetarëve, pa dallim, që paguajnë taksa për administratën, për qeverinë, për presidentin, për gjithë shtetin, që të shërbejë atyre dhe jo që t'i dhunojë ata. Faleminderit, atëherë do të shihemi. Ky ishte prononcimi i presidentit të Republikës Ilir Meta live nga Fieri, ndërkohë kam informacionin e fundit në lidhje me ngjarjen e ndodhur